jep njeriu të fëmijë, nëse është vajzë, një nëse është djalë, i jep duhet mi prej 2 kurbana, ose nëse ka vënë nedër, ka premtuar me prej kurban, ndërsa mesele tjera, shko me një kurban prej të filan kodra, ose të filan guri, atë të ndaluara sipas rregullave të dinit islam, edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah, Allahu la'nat, e ka mallku ata i cili prej kurban jashtë emrit të Allahut. Andaj ka përmend Rabbul Alamin në Kur'anin famlar dhe ka thënë قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Thua jo Muhammad se me të vërtet namazi, sakrifisa, kurbani, jeta dhe vdekja duhet jenë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Lutim Allahun azza wa jall me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta na largon nga çdo lloj shirkiate, qofshin ato të mëdha apo të vogla. Andaj do të përmendim edhe disa, se këto janë disa prej shirkiateve të cilën Allah azza wa jall dhe hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët na kanë tërheq vërejtjen që ne me pas frikë Allahun dhe mu largu prej tyre. Elusim Allahun të na bën nasib që ne të largohemi prej këtyre gjinoave të mëdha dhe shirkiateve. Pastaj min madhahiri shirk al-asghar, prej shirku të vogël kemi ria, do të thotë syefatësia, njerëzit të cilët bëjnë vepra vetëm për syefaqe. Andaj fala yakunu amalu khalisan lillahi ta'ala, ajo vepër e cila nuk është për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, të cilën e përmendëm ajetin e lartë përmendur, çdo vepër, çdo punë që e bën ti duhet të jetë vetëm për hir të Allahut, se nuk pranohet asnjë vepër tek Allahu subhanahu wa ta'ala përderisa në zemrën tënde nuk ka sinqeritet. Edhe e dyta, përderisa vepra jote nuk është në brenda ose në përputhshmëri me shariatin e Allahut, ashtu siç na ka mësuar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa man yaqumu bil ibada liyara an-nas aw bi'amalin amalan liyantaqil khabaruhu wa yatasama bihi an-nas. Andaj një vepër në të cilën e bën njeriu me pa njerëzit, me bë për syefaq ose me thonë se filani ka bë, ajo është prej llojit të shirkut të vogël. Andaj duhet me pas kujdes që njerëzit mos me bën punë ose mos me bën vepra vetëm për syefaqe, po me pas frikë Allahun, me bën çdo vepër për hajër, me bën çdo vepër për hir të Allahut subhanahu wa taala, me qëllim që me arrijë shpërblimin në dynjë dhe në ahiret. Pastaj prej llojeve të shirkiateve të vogla është me mu betue, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men halata bi ghayri Allah, ai cili betohet jashtë Allahut subhanahu wa taala faqad ashrak, ai ka bërë shirk. Andaj edhe kjo dukuri është prezente në mesin e muslimanëve. Andaj duhet me pas kujdes dhe frikë Allahun, se nuk meriton askush tjetër përveç Allahut mu betu, edhe kur paraqitet nevoja, edhe siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se njeriu duhet betohet vetëm wallahi billahi tallahi dhe ashtu me radhë. Pastaj prej sebepeve ose shirkiateve tjera është bestisnia, me besu në punë të kota. Për shembull, nëse ta pren rrugën masa ose ndonjë kafshë tjetër, edhe me mendu në mesele tjera, ose siç është kjo prezente në mesin llafe grash që paraqitet në mesin e muslimanëve. Andaj njeriu nuk duhet me besu në kësi sende, po duhet me besu vetëm në ata që ka mësuar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Muharramat ta'allaqu bil ibada, më pas kjo është do të thotë prej gjunaheve të cilët kanë lidhshmëri me besim, ose me të kundërtën me shirkiate të vogla dhe të mëdha. Pastaj kanë të bën gjunahet ose mëkate të cilët kanë lidhshmëri me ibadetet të cilën ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Dhe njeriu duhet me pas frikë Allahun subhanahu wa taala dhe çdo ibadet me bë ashtu siç na ka porositur Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka përmend Allahu subhanahu wa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtetë ka thënë innahuma yu'adhiban wa ma yu'adhibani fil kabiri amma ahaduhuma fa kana la yastanzihu min al-bawl wa amma al-akhar fa kana yamshi bin namima. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke kaluar rreth disa varresave, thot innahuma yu'adhiban, këtu thot janë të bën azab, thot njëri prej tyre kur ka kryer nevojë nuk është pastru ose nuk është mbrojt prej papastërtisë, ndërsa tjetri është marr me gibet dhe me përgojim. Andaj njeriu duhet me pas kujdes, do të thot edhe në pastërtinë e trupit të tij, në vetë do të thot se njeriu për të bërë ibadet Allahun subhanahu wa taala do të jetë i pastër. Kjo dukuri në mesin e muslimanëve do të thotë ka njerëz të cilët nuk i dinë rregullat e pastërtisë, istinxha dhe istibra, dhe nuk do të thotë nuk janë të disiplinuar në ibadetet e tyre. Ka përmendur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, aswa an-nasi sarqat alladhi yasriqu min as-salah, ka thonë njerëzit të cilët janë më të këqij janë ata të cilët vjedhin prej namazit të tyre. Andaj muslimani duhet me pas frikë Allahun azza wa jall, edhe namazin me fal me frikë dhe me respekt, me qenë i pastër në trupin e tij, me qenë në ibadetet e tij dhe me kry ashtu siç na ka porositur Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
المحرمات تتعلق بالمعاملات حرامت ose gjunahet të cilët kanë lidhshmëri bil muamalat. Ka thënë Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin famlart: "Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun." Të mjerit janë ata që masin mangu në peshoj. Do thotë kjo ka të bën lidhshmëri njerëzit të cilët kanë lidhshmëri me njerëzit dhe raportet njerëzore ose shoqërore. Andaj Allahu Azza wa Jalla na ka tregu disiplinën e jetës se si njeriu duhet, do thotë edhe në rregullat e shitblerjes. E këtu ka përmend njerëzit të cilët në peshojnë e tyre vënojnë mangut. Andaj, ndërsa në anën tjetër e plotësojnë më tepër. Njeriu duhet me pas frikë Allahun Azza wa Jalla dhe mos mi bë zullum njerëzve të tjerë. Mos mi marr hakun në kandar ose në vag, mos mi marr hakun e vllaut të vet në megj, dhe mos mi bë zullum vllaut të vet në çdo vepër të cilën do të thotë të dynjas, dhe ashtu siç na ka porosit Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ose rregulla tjera të shitblerjes, njerëzit më mshef, do të thotë gjërat e mira në treg, do të thotë Milan për mi, ndërsa gjanat e këqija ose pemt ose perime qofshin ato në fundi. Andaj kjo nuk është prej cilësisë së muslimanit, ndërsa muslimani duhet tregon, do të thotë hakun dhe të jetë i sinqert në shitblerin e tij dhe t'ia tregon mallin, jo të jam shef se ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Man ghashana falaysa minna." Kush mashtron nuk është prej neve, do të thotë prej umetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, ajete dhe hadithe të shumta të cilët kanë të bëjnë me mëkate, në lidhje me besim, në lidhje me ibadet, në lidhje me akide, në lidhje me lidhjet njerëzore ose shoqërore, bil muamalat, ndërsa këto janë rezultat të cilët njerëzit me të vërtetë nuk kanë vetdije të shëndosh ose besim të shëndosh ndaj Allahut të lartësuar ose të lartë madhruar. Atu vallë, cili është gjunahi i parë, i cili ishte arsyeja në të cilën Allahu Azza wa Jall e largoi Ademin prej xhennetit, cili ishte arsyeja të cilën Allahu largoi shejtanin prej rahmetit të vet, cili ishte arsyeja kur edhe malet më të larta u mbushën me ujë në kohën e Nuhit alayhis salam. Ishte arsyeja e shejtanit e largoi Allahu Azza wa Jall për shkak të kibrit apo kryelartësisë. Innahu la yuhibbul mutakabbirin, se më të vërtetë Allahu nuk e don njeriu kryelart. Nuk e don atë cili është kryelart, se kjo nuk është cilësi e besimtarit. Andaj kjo është gjuna, mëkat e cila është prezente në mesin e disa muslimanëve. Andaj njeriu duhet të jetë modest e nuk duhet të jetë kryelart, se nëse është kryelart e merr rrugën e shejtanit dhe largohet prej mëshirës së Allahut. Cila ishte arsyeja e djalit të Nuhit, i cili u largu prej besimit, në të cilën Nuhi, pejgamberi i Allahut, e thiri djalin e vet në besimin e Allahut subhanahu wa taala. Tha ai do të kaloj thotë në filan kodrën do të shpëtoj, ndërsa Allah Azza wa Jall do të thotë e mbushi dynjan, e mbushi botën me ujë dhe ai u shkatrua. Cila ishte arsyeja që u kputëm damarët e zemrave nga ulurimat e tmerrshme të popullit Thamud, ishin gjunahet apo mëkatet. Dhe cila ishte arsyeja që Allah Azza wa Jall e shkatroi ose i ngriti fshatin e Lutit alayhis salam me dënim, me gur dhe me ujë nga qielli. Ishte një vepër të cilën ka, do të thotë, është prezente në mesin e njerëzimit ose në këtë kohën e fundit. Andaj njerëzit duhet me pas, do të thotë, kjo ishte gjunahi të cilën ato bënin zina. Cila ishte arsyeja e mbytjes së Firaunit bashkë me popullin e tij. Ishte ajo në të cilën helmin ilahin ghairi, Firauni tha se unë jam Zot, edhe a ka Zot tjetër përveç meje, në të cilin rrjedhin lumejt, ndërsa Musa alayhis salam thiri në besimin e pastër të cilën e kishte mësuar Allahu subhanahu wa taala. Përfundi